pse duhet partit tjera opozitare ta votojnë lëvizjen vetëvendosje? Pse? Pse duhet ta japin votën blanko? Në anën e sidomos kur fare nuk shihet një përpjekje nga ana e lëvizjes vetëvendosje që të arri madje as të bisedoj me partit tjera opozitare. Në anën tjetër, lëvizja vetëvendosje duhet ta ketë të qartë një fakt. Dhe fakt është që ajo nuk i ka 51% të votave, apo mbi 50% të votave, dhe nuk ka qenë, që i bie që nuk ka qenë vullneti qytetarit që lëvizja vetëvendosje të qeverisë vetë. Andaj, në qoftë se votojnë zotin Konjufca dhe partit tjera, ato po e qojnë dorën kundër vullnetit të qytetarit. Për shkak se vullneti i qytetarit, në bazë të asaj që e ka dhënë votën, thot, ne duam në Kosovë një qeveri të koalicionit. Ajo është fakti. Ashtu flasin numrat. Ne jemi sistemi numrave. Ne gjithë kemi dëshirë që të kemi institucione stabile, e tjera. Por para së gjithash politikanët e bëjnë punën e tyre, dhe mendoj që një prej punëve të tyre është edhe që të arrijet kompromisin në mënyrë që pastaj të arrijen edhe qëllimet të cilat i ka... Nuk ka vetëvendosje interes, pra që të, ose interesin për ta bërë qeverin Konjufca 1, atëherë çfarë interesi ka? Interesi më i madh i lëvizjes vetëvendosje është që të shkojnë zgjedhje. Për shkak se rezultatin të cilën e ka lëvizja vetëvendosje tani mund të aprovojnë ndoshta edhe herën tjetër me të njëjtin rezultat plus minus 2 deri në 3%. Shpresa. Jo, po unë mendoj që mund të jetë edhe i gabum. Mund të jetë i gabum, po në momentin që profesor Albin Kurti nuk ndan pushtet. Kjo po shifet. Edhe tashti, nda por nda, si me nda pushtetin me, nëse fiton 35%, si me nda pushtetin me 42%, për ta është njëjtë. Edhe, ka llogari me rreziku edhe një herë me shku në zgjedhje. Prap fiton, edhe nëse o për me nda pushtetin, nëse nuk arrin atë ëndrrën e tije, që nuk e arrin kur, ato 500.000 votat e famshme, përkatësisht mbi 50%. 400.000 ka marrë. Po mirë dhe, i ka marrë, po si merë më kur. Bashkur si merë. Në politik nuk ka kur. Sasin, dhe problemi është që... Shiko, për me vërë debatin pak ma interesant, kërkoj falje. E përmene një element shumë të rëndësishëm, kompromisi. Në onën tjetër po thu që nuk po dënë. Kompromisi është, jam dakord, kompromisi lidhet me vullnet. Po vullneti, prapa këti vullneti fshihet edhe një interes. Normal. Po edhe, të na është problemi që subjektet politike nuk e paraqisin kur këto nuk e spasojnë si të parin. Jo, vetëm të na, s'kond. Me dekode, morale, etike, kështë me radhë. Dhe me thonë, kompromisi, unë e kam thonë këto, kujeden, sërë kam qenë, prej fillimit e kam thonë, që gjitha subjektet, pa jam në stu asë njërë, se unë nuk i përkas, asë nuk i bëja vakatur asë njërit, përveç ti interesit që e ndjek, interesit shtetit. Për mendimin tim, kalkulimi ka qenë me zhagit punën edhe me matën, ndërkohë opinionin edhe me kriju qitë avantajën, plus minusin që po thu. E tash, ti po thu që vetëvendosja s'ka me fitu, për shkak se kalkulimi, a unë e po mendoj që du të shikojmë të ashtë edhe këta unën tjetër. Mund të rritet. Arritet 50, 51, 60, nuk e di. Këto votu si ka me bom. Ashtë në pritjet e ti, pra... Ashtë një libri shumë interesant si vdesin demokrasit, që jam shumë i sigur që e njefni. Edhe edhin që atë thot, në mes tjerash, jo për demokrasit, tjetër është. Edhe thot,